Ikja jonë në male. Një pikë e rëndësishme që duhet të kemi kujdes është porosia e Zotit tonë. Kur të shihni pra neverinë e shkretimit që është parathënë nga profeti Daniel, që ka zënë vend në vendin e shenjtë, atëherë ata që janë në Jude le të ikin në male. Tek Mateu, kapitulli 24, vargu 15 deri 16. Çfarë na thotë këtu Zoti ynë? Se kur të shohim neverinë e shkretimit që të zërë vend në tempullin e shenjtë, atëherë judejtë të ikin në male që të fshehen. Bëni kujdes se Zoti ynë është i qartë se kur saktësisht do të duhet të ikim në male dhe kodra. Kur? Atëherë kur të shohim neverinë e shkretimit të qëndrojë në vendin e shenjtë. As pak apo shumë më parë dhe as pak apo shumë më vonë, por atëherë dhe vetëm atëherë. Të mos të mashtrohet dikush për njërën apo tjetrën arsye dhe qëndron në fshatin apo qytetin ku banon, kur të shohi apo të dëgjojë se u fronëzua Antikrishti si mbreti global, si Mesia, si shpëtimtar, si Perëndi, duke kërkuar ta adhurojnë të gjithë banorët e dheut. Kjo në 3 vitet e gjysmë të dyta të Antikrishtit. Menjëherë kudo që të jeni, çfarëdo që të bëni, ikni menjëherë në kodrat dhe malet që u ndodhen afër apo larg. Mos mendoni për asgjë, as për pasuri, as për shtëpinë, as për makinat, as për dyqanet, as për paratë, as për kafshët, as për shokët e të afërmit, as për familjen, as për prindrit, për fëmijët, burrin apo gruan, për asgjë. Tek Zanafilla, kapitulli 19, vargu 17, thotë: Vraponi që të shpëtoni. Ikni me vrap kodrave që të mos vriteni. Ai që është lart përmbi çati, na thotë Zoti ynë, duke dashur të na theksojë që të mos humbasim kohë me gjëra të vogla, të mos zbresi poshtë në shtëpi që të marrë diçka. Ai që do të ndodhet në arë, të mos kthehet në shtëpi që të marrë gjërat e tij. Kudo që të ndodhen njerëzit, të mos kthehen në shtëpitë e tyre, në fshatrat e tyre, në qytetet e tyre për asnjë arsye. Dhe kjo sepse nuk e dimë nëse do të mund të arrijnë të bëjnë atë që kanë në mendje, sado e rëndësishme që të jetë dhe nëse do të ndodhi diçka shumë serioze dhe e papritur, e cila do t'i pengojë më pas që të largohen për në male. Të mos harrojmë se shumë herë në jetën tonë kanë rëndësi të madhe edhe minutat, edhe sekondat. Shumë njerëz kanë shpëtuar ose humbur për çështje minutash apo sekondash, që shkuan më shpejt ose më vonë. Le të marrim masat tona dhe të bëjmë shumë kujdes. Nuk duhet ta marrim lehtë këtë çështje, sepse është për jetë a vdekje. Dhe nëse ka, që patjetër do të ketë, persona apo gjëra që na interesojnë, i duam, le të marrim masat dhe të pregatitemi të bëjmë çfarë mund të bëjmë që tani, që kemi kohë. Por do të thotë dikush, nëse dikush do që të mos largohet, që të ndihmojë dikë që është i pamundur, ose të mbështesi shpirtërisht dikë, ose të luftojë Antikrishtin dhe instrumentat e tij, ose edhe të martirizohet. Nuk mund të rrijë. Nuk mund ta ketë këtë mundësi. Nuk do të jetë gjë e mirë dhe e bekuar. Përjashtime gjithmonë ka. Ashtu edhe këtu. Patjetër që edhe atëherë do të ketë të zgjedhur nga Perëndia që do të luftojnë Antikrishtin dhe veglat e tij me guximin e tyre, me prezencën e tyre, me durimin e tyre tek torturat dhe me martirizimin e tyre. Por këta do të jenë shumë pak, do të jenë përjashtime. Shën Qirili i Jeruzalemit thotë: Prandaj, duke njohur Zoti fuqinë e madhe të kundërshtarit, u thotë njerëzve të tij: Atëherë ata që do të ndodhen në Jude, le të ikin në male. Por nëse dikush ndihet shumë i fortë dhe i qëndrueshëm, sa t'i bëjë ballë Satanait, le të qëndrojë, sepse nuk dua të dëshpëroj ata që përbëjnë nevrat e trupit të kishës dhe le të thotë, kush mund të na ndajë nga dashuria e Krishtit, siç thotë tek Romakët kapitulli 8, vargu 35. Sa do të jemi të dobët dhe të frikësuar, duhet të sigurojmë veten tonë duke ikur, ndërsa të fortët le të pregatitemi për të qëndruar dhe të luftojmë, sepse do të ketë atëherë dëshpërim të madh, të tillë që nuk ka patur qysh kur u krijua bota e deri më sot dhe as do të ketë më në të ardhmen. Por nuk mund të themi se çfarë ka caktuar Perëndia për gjithsecilin nga ne. Për Perëndinë luajnë rol të madh shumë gjëra. Pse bëjmë atë që bëjmë, si e bëjmë, cili është qëllimi ynë, çfarë duam të arrijmë, cilat janë motivet e të tjera e të tjera. Perëndia që paranjeh të gjitha para se ato të bëhen, do t'i analizojë të gjitha të mësipërmet dhe do të gjykojë si gjithmonë me drejtësi. Kush beson se ka fuqinë të durojë të gjitha ato gjëra të tmerrshme dhe të frikshme që do të bëhen nga Antikrishti, le të qëndrojë dhe të mbajë pasojat. Ajo që është e sigurt dhe do të këshilloja në një rast të tillë është ajo që na thotë vetë Zoti ynë, por edhe shumë shenjtorë. Atëherë, kush ndodhet në Jude, le të ikë në male. Tek Mateu, kapitulli 24, vargu 16. Dhe tek Zbulesa, kapitulli 18, vargu 4. Pastaj dëgjova një zë tjetër nga qielli, duke thënë, Dilni prej saj, o populli im, që të mos bëheni pjesëtarë të mëkateve të saj dhe të mos merrni nga plagët e saj. Të mos qëndrojë asnjë dhe për çfarëdo lloj arsyeje mbrapa, në qytetet apo fshatrat ku ndodhen apo edhe në çdo vend tjetër, por të largohet për në kodra dhe male, që të mos dënohet bashkë me mëkatarët dhe të marri bashkë me ta ndëshkimet që do të dërgojë Perëndia. Këtë na urdhëron Zoti ynë, por këtë na thonë dhe na këshillojnë edhe shenjtorët tanë. Dhe kjo, sepse do të jetë shumë e vështirë të largohet dikush nga truket, dinakëritë dhe grackat e Antikrishtit dhe të instrumentave të tij, por dhe të durojë dëshpërimet dhe vuajtjet e mëdha dhe torturat e ndryshme. Do të jetë krenari dhe mendjemadhësi e madhe të mendojë dikush se do të mund të durojë dhe t'ia dalë mbanë me fuqinë e tij. Dhe duke qenë se Perëndia nuk i duron kryelartët dhe mendjemëdhenjtë, do t'i lerë vetëm të gjithë këta pa asnjë ndihmë, me përfundimin të mos durojnë dot dhe t'i nënshtrohen Antikrishtit. Veç kësaj, Perëndia na e ka theksuar shumë herë se nuk duhet ta provokojmë e ta tundojmë nëse do të na shpëtojë në raste të tilla apo jo. Tek Mateu, kapitulli 4, vargu 7, thotë: Mos e tundo Zotin, Perëndinë tënd. Ndryshe është kur gjendemi në një situatë të vështirë pa dijeninë tonë, pa e kërkuar ne. Atëherë, sigurisht që do të ndërhyjë që të na mbështesi, të na ndihmojë, por edhe të na shpëtojë. Por do të pyesin me të drejtë disa. Çfarë do të bëjmë në mal? Çfarë do të hamë? Çfarë do të pimë? Ku do të flemë? Ku do të gjejmë rroba të vishemi e të mbulohemi? Po të sëmurët si do të bëjnë? Ku do të gjejnë ilaçe? Po gratë shtazana si do të lindin? Si do të rrisin fëmijët e tyre? Askush s'e vë në dyshim të dashur vëllezër se do të vijnë ditë të vështira dhe dëshpërime dhe prova të mëdha për të gjithë ne. Prandaj na e thekson Zoti ynë tek Mateu, kapitulli 24, vargjet 19 deri 22 ku thotë: Por mjerë gratë shtatzane dhe ato që do t'ju japin gji fëmijëve në ato ditë, dhe lutuni që ikja juaj të mos ndodhi në dimër as të shtunën, sepse atëherë do të ketë një mundim aq të madh sa nuk ka ndodhur kurrë që nga krijimi i botës e deri më sot, dhe as nuk do të ketë më kurrë. Dhe po të mos shkurtoheshin ato ditë, asnjë mish nuk do të shpëtonte, por për shkak të të zgjedhurve, ato ditë do të shkurtohen. Është si të na thotë, bëni kujdes, sepse po e shihni që po vijnë vitet e vështira të Antikrishtit dhe të përndjekjeve dhe sprovave të mëdha. Bëni kujdes dhe mos u lidhni pas gjërave dhe të mirave materiale. Bëni kujdes të mos ngeleni shtatzanë dhe të mos keni fëmijë të vegjël në gji në atë periudhë, sepse sa do të kenë, mjerë ato. Atëherë do të aplikohet shprehja, Vraponi që të shpëtoni, që thuhet tek Zanafilla, kapitulli 19, vargu 17. Pa mendoni sikur të jetë edhe dimër, me të ftohtin e acartë dhe me borë dhe të jetë ndonjë shtatzanë apo të ketë dhe fëmijë shumë të vogël që do qajë, do të kërkojë ushqim, nuk do të mund të ecë, do të tradhtojë kështu edhe vendin e atyre njerëzve ku janë fshehur e të tjera e të tjera. Çfarë mund të bëjë kjo grua? Si do të mund t'ia dalë mbanë? Prandaj, veçanërisht ju gra, bëni kujdes me çështjen e shtatzanisë që këtej e tutje. Çështja është shumë kritike, do të thoshim për jetë a vdekje. Dhe sigurisht, nëse ndodhi që të vijë fëmijë në jetë në ato ditë,. Patjetër që do ta pranojmë me dashuri dhe dhembshuri, ashtu siç duhet. Dhe meqë pyetjet mund të jenë të shumta për këtë periudhë kaq të vështirë, le të themi dy fjalë edhe për këtë. Janë njerëzore dhe të kuptueshme të gjitha këto pyetje dhe të tjera të ngjashme me to. Por tregojnë se sa larg Perëndisë kemi ikur, sa besëpak që jemi, sa materialë dhe të ftohtë jemi bërë pak nga pak pa e kuptuar në gjithë këto vite ku harruam se Perëndia ynë është i plotfuqishëm dhe se të gjitha janë të Tijat, siç thotë tek letra e parë Korinthasve, kapitulli dhjetë, vargu 26, sepse toka është e Zotit dhe gjithçka që ajo përmban. Të gjitha, çdo gjë që ekziston mbi tokë dhe jo vetëm, i krijoi nga hiçi, Perëndia ynë. Të gjitha janë të Tijat, dhe meqë të gjitha janë të Tijat, dhe meqë është Ati ynë dhe ne jemi fëmijët e Tij, ato na përkasin të gjithëve ne. Në qoftë se babai ynë trupor ka bërë shumë për ne, dhe ka treguar dashurinë dhe mbështetjen e tij në çështje shumë serioze, është ndonjëherë e mundur të mos na mbështesi për gjëra dytësore dhe të vogla? Natyrisht që jo. Aq më tepër Perëndia. Ai që është dashuria absolute, siç thotë tek letra e parë Joanit, kapitulli 4, vargu 8. Perëndia është dashuri. Dhe erdhi të flijojë jetën e tij për ne, për të na shpëtuar. Është e mundur të na lerë tani? Njerëzit mund të na tradhtojnë, por Perëndia kurrë. Si Ati ynë i vërtetë, si vëlla dhe shok besnik që është, nuk i lë kurrë njerëzit e tij, shokët e tij, vëllezërit e tij, fëmijët e tij, por i ruan, i mbron, i ndihmon, i mbulon dhe i fuqizon në varësi të predispozicionit dhe të zemrës së çdokujt. Mjafton që ne të kemi bërë atë që kalon nga dora jonë si njerëz. Të mos jemi moskokëçarës, indiferentë, të mos vetëkënaqemi, të mos jemi të pabesë, por të jemi pregatitur fizikisht dhe shpirtërisht. Atëherë të tjerat le t'i lëmë tek ai. Pra, mos u frikësoni, mos u dekurajoni, mos u terrorizoni. Ai që nga hiçi krijoi çdo gjë është këtu. Ai që krijoi qiellin dhe dheun dhe gjithë të dukurat dhe të padukurat është këtu. Ai që është mbreti i botës është këtu. Ai që është mbreti i paqes është këtu. Ai që nga dashuria e madhe u bë nga mbret shërbëtor dhe nga perëndi u bë njeri që të bëjë njeriun perëndi me hirin e tij është këtu. Ai që pa patur faj dhe pa fituar asgjë, sepse si perëndi është i përsosur, u sakrifikua për të gjithë ne që të fitojmë ne parajsën e humbur, është këtu. Ai që është i shumë duruar dhe i shumë mëshirshëm, është këtu. Ai që është i plotfuqishëm, është këtu. Ai që është fillimi dhe fundi, është këtu. Ai që kujdeset për zogjtë e qiellit, është këtu. Ai që na tha, zemra juaj mos u trondittë dhe mos u frikësoftë, tek Joani kapitulli 14 vargu 27, është këtu. Ai që na tha, bëni guxim, unë fitova mbi botën, është këtu. Ai që na tha se kur t'ju çojnë para gjykatësve dhe autoriteteve, mos u shqetësoni se si dhe çfarë do të thoni për t'u mbrojtur ose për çfarë duhet të thoni, sepse fryma e shenjtë në po atë moment do t'ju mësojë se ç'duhet të thoni, tek Lluka kapitulli 12, vargu 11 dhe 12, është këtu. Ai që na siguroi se po të kemi besim sa një kokërr sinapi dhe t'i thoni këtij mali zhvendosu nga këtu atje dhe ai do të zhvendoset dhe asgjë nuk do të jetë e pamundur për ju, tek Mateu kapitulli 17 vargu 20, është këtu. Ai që mbajti për mijëra vjet të gjallë dy profetët e tij për t'i dërguar të na mbështesin dhe të na ndihmojnë të gjithëve ne, por që të kontrollojnë edhe antikrishtin, është këtu. Harruam pra se Krishti është i njëjtë, dje, sot e përjetë, tek letra Hebrejve, kapitulli 13, vargu 8. Harruam se Perëndia është i plotfuqishëm dhe mund të bëjë çdo gjë. Harruam pra se është ai që ushqeu për plot 40 vjet dhe jo vetëm 3 vjet e gjysmë tonat, popullin e tij në shkretëtirë, duke ju dërguar çdo ditë manat qiellore. Ashtu siç ushqeu dhe u kujdes për popullin izraelit për plot 40 vjet në shkretëtirë, po ashtu me të njëjtën mënyrë do të kujdeset edhe për ne për tre vjet e gjysmë. Harruam se çfarë i tha Petros, kur e ftoi të shkojë pranë tij duke ecur mbi det. O njeri besëpak, pse dyshove? Përse? Sepse në fillim iu bind dhe filloi të ecte mbi det, por papritur u tremb dhe menjëherë u fundos. Të njëjtën fjalë do të thoshte edhe tek ne Jisu Krishti. O besëpak, përse heziton të ndjekësh urdhrat e mia? Përse ke frikë? Përse je besëpak? Unë nuk jam Zoti i gjithë botës, që ringjalla Llazarin. Unë nuk jam ai që shërova të verbrin e lindur. Unë nuk jam ai që ngrita në këmbë të paralizuarin për 38 vjet në krevatin e tij. Unë nuk jam ai që mallkova fikun dhe ai menjëherë u tha. Unë nuk jam ai që dërgova 10 plagët te faraoni. Unë nuk jam ai që hapa detin e kuq në mes për të kaluar populli im dhe më pas e mbylla për të mbytur egjiptianët. Unë nuk jam ai që ruajta Danielin në gropën e luanëve. Ai që mbajta tre djemtë në furrën e zjarrit për të mos u djegur. Unë nuk jam ai që mbrojta mijëra martirë në orën e vështirë të torturave, duke ju dhënë fuqi, guxim, besim, durim, këmbëngulje dhe vetëmohim, që u habitën të gjithë për këto. Shën Joan Gojarti thotë, Unë jam ati juaj, unë vëllai juaj, unë dhëndri, unë shtëpia, unë ushqimi, unë veshja, unë rrënja, unë themeli, çdo gjë që ti do jam unë. Të mos kesh nevojë për asgjë. Unë edhe do të të shërbej, sepse erdha për të shërbyer dhe jo për të më shërbyer. Tek Mateu, kapitulli 20, vargu 28. Unë jam edhe shok, tek Joani, kapitulli 15, vargu 14. Edhe pjesë e trupit, tek letra e parë Korinthasve, kapitulli 12, vargu 27. Edhe kreu, tek letra e parë Korinthasve, kapitulli 11, vargu 3. Edhe vëlla, motër dhe nënë, tek Mateu, kapitulli 12, vargu 50. Të gjitha jam unë. Mjafton të afrohesh miqësisht tek unë. Unë u bëra i varfër për ty. U bëra edhe lypës për ty. Hipa lart në kryq për ty. U varrosa për ty. Lart në qiell për ty i lutem Atit. Poshtë në tokë u dërgova prej Atit si ndërmjetës për ty. Unë jam këtu. Ai të dashur vëllezër, që është çdo gjë për ne, do të kujdeset për të gjitha. Të kërkojmë më parë dhe mbi çdo gjë mbretërinë e Perëndisë, jetën e përjetshme dhe pastaj gjithë të tjerat do të na i japë, do të na i dërgojë, do të na i zbulojë. Perëndia ynë i mirë nuk do t'i lerë pa përkrahje fëmijët e tij. Nuk do t'i lerë pa ndihmë njerëzit e tij, ashtu siç nuk i la kurrë. Ashtu siç nuk la në përmbytjen e madhe Noen dhe familjen e tij. Ashtu siç nuk la në Sodomë dhe Gomorë Lotin dhe familjen e tij. Ashtu siç nuk la vetëm tre djemtë në furrën e ndezur. Ashtu siç nuk la Danielin në gropën e luanëve. Ashtu siç nuk la vetëm izraelitët për plot 40 vjet në shkretëtirë. Ashtu siç nuk la vetëm kaq e kaq dëshmorë e martirë, shenjtorë e të drejtë, burra e gra, të vegjël e të mëdhenj në situata të tilla të vështira, por vrapoi dhe vrapon gjithmonë me dashuri, me gëzim për të ndihmuar fëmijët e tij që ndodhen në situata të vështira, vuajnë, rrezikohen dhe kërkojnë ndihmën e tij. Le të bëjmë pra një fillim të ri, sa kemi kohë akoma para se të jetë shumë vonë, para se të mbyllen dyert e dhomës martesore dhe ngelemi jashtë duke trokitur për të na i hapur, por pa rezultat. Sepse ai thotë, Në kohë të pëlqyera unë të dëgjova dhe në ditë shpëtimi të ndihmova. Tek letra e dytë Korinthasve, kapitulli 6, vargu 2. Tani është koha, tani erdhi momenti. Tani është ora dhe dita e përshtatshme për të na pranuar me gëzim dhe të na shpëtojë duke na marrë pranë tij përjetësisht. Le të mos ta humbasim këtë mundësi, sepse ndoshta nuk do kemi tjetër, ndoshta nuk do të na jepet tjetër. Të mos neglizhojmë, të mos jemi indiferentë, të mos na mashtrojë dinaku me asnjë lloj mënyre. Dëmi dhe humbja do të jetë e madhe, do të jetë e pariparueshme. Do të humbasim jetën e përjetshme dhe Perëndinë e dashurisë, të gëzimit, të lumturisë, të dritës dhe të gjithë të mirave dhe do të fitojmë. dënimin e përjetshëm dhe ferrin pranë të ligut, mashtruesit, dinakut, të keqit, djallit dhe demonëve të tij. Zgjedhja dhe vendimi është krejtësisht në dorën tonë. Askush nuk do të mbajë përgjegjësi për atë çfarë zgjedhim ne dhe se ku do të vemi. As Perëndia nuk do të ketë faj dhe as përgjegjësi, por as edhe djalli, antikrishti dhe profeti i rremë. Ata punën e tyre bëjnë. Ne jemi ata që vendosim se kë do të ndjekim nga pas. Perëndinë apo djallin, antikrishtin dhe profetin e rremë. Zgjedhja është e jona. Tek Jeremia, kapitulli 21, vargu 8, thotë: Po ju vë të zgjidhni midis jetës dhe vdekjes. Tek Luka, kapitulli 21, vargjet 34 deri 36 thotë: Tani kini kujdes që zemrat tuaja të mos rëndohen nga të llupurit, nga të dehurit dhe nga preokupimet e kësaj jete, që ajo ditë të mos ju zërë në befasi, sepse do të vijë si një lak mbi të gjithë ata që banojnë mbi faqen e mbarë dheut. Prandaj, rrini zgjuar dhe lutuni kurdoherë që të çmoheni të denjë të shpëtoni nga të gjitha ato që do të ngjasin dhe të dilni para Birit të Njeriut.